jeni bashkëpërgjegjës i rrezimit. De facto ka rënë Republika në këtë mënyrë siç po e bën. Ka rënë. Po si atëherë duhet ta pranoj? Sepse ti sjellja e sotshme e majorancës nxori politikën nga institucionet. Dhe të nxjerrësh politikën nga institucionet. Është sepse procedim brenda institucionet është tjetër gjë. Po pashuash, ti çfarë ndodh sot? Ti prokurori i përgjithshëm nuk është se ka ndonjë gjë në dorë me ligjin e rrim. Atëherë s'është problemi aty. Atëherë pse nuk e zhbllokohen? Pse nuk zhbllokohen? Shikoj, ne në rastin konkret kemi juve një përfaqësuese të politikës së lartë në panel, se po të kishim çipa mos ngritja e KLP-s. Pse është kaq përgjegjësi eksplicite e shumicës? Mos ngritja e KLP-s, mos ngritja e KLP-s, po e them edhe një herë dhe më lë ta mbaroj, ka një problem. Mos ngritja e KLP-s është pengim i të gjithë proceseve të tjera të cilat flejnë dosje në prokurorinë e përgjithshme. Pikrisht për këtë. Dhe dosje që flejnë në prokurorinë e përgjithshme, mos kujto se jemi ne të kënaqur me atë që ndodh, sepse prokuroria mund të arrestonte shumë mirë 126 policë të cilët janë në arrati dhe janë zhdukur sot, apo jo? Që janë të lidhur me trafikun e kanabisit. Po pse mendon që nuk është më e kërcënuar shumica me këto dosje se sa opozita? Se unë mendoj që rreziku më eminent është i shumicës se sa i opozitës. Por mënyra se si ti veprom, ç'o do të thotë kjo? Mënyra se si veprom ti kërkon të intimidosh politikën, nëpërmjet politikës kërkon të intimidosh median dhe nëpërmjet mediave ti kërkon të intimidosh qytetarët. Mendoj, nuk mendoj. Se normale të duket. Po pse kemi ardhur sot? Jo sot kemi pasur një aleancë të fuqishme në pikpamjen e raportit qytetar me median.